Selamu alaikum. Kemi arritur në 10 ditë që në fundit Ramazanit. Sa herë që afrohet fundi Ramazanit, na kaplon një ndjenjë mërzie. Po na ikën Ramazani. A mund të kisha bërë më shumë këtë Ramazan? A mund të kisha falur pak më shumë? A mund të kisha lexuar më shumë Kur'an? A mund të kisha dhënë më shumë sadaka? A mund të kisha bërë më shumë dhikr? A mund dhe pyetjet vazhdojnë. Nëse 10 ditë që i parë dhe 10 ditë që i dytë i Ramazanit kanë kaluar dhe ne nuk kemi bërë ai sa duhet, jemi pikërisht në 10 netët më të bekuara të Ramazanit. Transmetohet nga Aisha, nëna e besimtarve, se kur vinte 10 ditë që i fundit i Ramazanit, profeti alayhis salam e gjallëronte natën. Zgjonte pjestaret e familjes, ishte më i përkushtuar dhe shtrëngonte rrobën. Pra qartazi, mund ta kuptojmë se 10 ditët e fundit Ramazanit ndallohen nga ditët e tjera për shkak të përkushtimit më të madh. Dhe arsyeja dihet. Në të ndodhet nata e kadrit. E Allahu thot në Kur'an se nata e kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj. Profeti alayhis salam na e ka inkurajuar që të garojmë për punë të mira. A nuk është 10 ditë që i fundit periudha më e mirë për të garuar në punë të mira? Kur profeti alayhis salam, të cilit Zoti ka premtuar xhenetin, e gjallëronte natën me adhurime, a thua vallë, çfarë duhet të bëjmë ne? Prishje e gjumit, qëndrimi gjatë natës në namaz, ndërkohë që të tjerët flenë, është një sakrificë e madhe. Por mos të harojmë se asnjë sukses nuk arrihet pa sakrificë. Por, nëse arrim ta përmbyllim Ramazanin me sukses, dhe përmbyllja është pikërisht në 10 ditët e fundit, çfarë mysht është kjo për besimtarët? Në një hadith thuhet se profeti alayhis salam ka thënë: "Kush jep lëmosh nga pasuria e tij dy fish, dy dele, dy monedha, këto për hir të Allahut, ai person do të thirret nga portat e parajsës. O rob i Zotit, ka një përfitim të bollëk të madh në këtë derë." Ndërsa ai njeri i cili fal shumë namaz, do të thirret për të futur në xhenet nga dera e namazit. Ndërsa ata që përpiqen me jetën dhe pasurinë e tyre në rrugën e Allahut, do të futen në xhenet, po nga kjo derë. Kush ka qenë nga njerëzit që kanë agjëruar shumë, do të thirren dhe do të hyjnë nga porta e agjëruesve, e quajtur Erejan. Kush ka qenë që ka dhënë shumë sadaka, do të thirret nga porta e sadakas. Ebu Bekri, shoku besnik i profetit alayhis salam, e pyet: "O i dërguari i Zotit, nëna dhe babai im të qofshin fal. A do ketë njëri që do thirret të hyjë në xhenet nga të gjitha këto dyre, nga të gjitha këto porta?" Dhe profeti alayhis salam ja ktheu: "Po, dhe shpresoj që ti do të jesh njëri prej tyre, Ebu Bekër. Jan 8 dyert të xhenetit, nga ku besimtarët do të thirren sipas punëve të mira që kanë bërë. Po ti, nga cila por dëshiron të të thrasin?" Profeti alayhis salam thot: "Kush agjëron Ramazanin me besim dhe shpresë në shpërblimin e Allahut, i falin gjunahet që ka kryer." Prandaj, Ramazani është muaj i mëshirës, Ramazani është muaj i shpërblimit. Asnjë vepër, sado e vogël, nuk mbetet pa shpërblyer. Prandaj në këtë 10 ditë të fundit, të përkushtohemi më shumë në adhurim, të japim çdo natë sadaka, sado e vogël qoftë ajo. Se në rast se përfitojmë prej natës së kadrit, është si kur të kemi dhënë lëmosh për 83 vjetë. Çfarë bujarije nga Zoti ynë? Duke ju lutur Zotit, që 10 ditët e fundit të Ramazanit të jenë pjesa më e mirë dhe më e bukur për të gjithë ne, dua ta mbyll me lutjen që profeti alayhis salam na ka mësuar: "Zoti im, ti je falës, e do faljen, më fal mua." Dhe të gjithë besimtarët, amin.